Ladies and gentlemen, welcome again. Welcome again. Katërt emisioni Capo erdhëm këtu direkt jemi me Çatipin dhe me Donaldin. Ne kishim në pjesën e tretë kishim analizën që na bëri një dy ku diun, për çfarë folët? Një analizë për takimin që bëmë. Analizë për takimin. Tani do flasim për idet më të bukura, idet më të bukura për Shën Valentinin. Nëse ju do festoni Shën Valentinin dhe doni ta festoni, edhe pritshmëritë sot për sot janë që shikoj se duhet të bësh një dhuratë. Çfarë dhuratë duhet të bësh? Donaldi për shembull. Donaldi siç e thash edhe para 5 minutave që po e thosha që ishim në reklamë. Japi det më të bukura doja. Po, do ju japi det më të bukur. Unë personalisht kam arduar të thash një 500 mijë gjatë tashi sepse ndjej si detyrim ose obligim ndaj partneres tani, që ta bëj të lumtur. Po s'ka vetë ata katmet akoma. Po. I kam përgatitur unë për 14, nuk do të bëj në momentin e fundit. Jam STI dhe gjithmonë shkoj 5 minuta para se të niset treni. Kështu që mbaj mend të qytet tani se do ta përdor kundra teje në një ditë. Përdor, s'ka gjë. S'ke ku e përdor. Kështu që unë mendoj që si korçar që jam që kursej shumë, është mjaftueshëm një hardi madh. Tani, mjafton që ta bësh personin e lumtur. Tani do them dy lloje, dy kategori dhuratash. Një dhurata që duhet bëni normalisht ju nëse bëni Shën Valentinin dhe ta gëzoni të dashurën tuaj që të vi kështu bla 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 bla. Kurse të dytën do bëj një me dhurata që do jepja unë edhe dhurata që sugjeroj unë për të bërë edhe për të dhënë për Shën Valentinin. Mos u trëmni, ja thjesht lloje dhuratash për njerëzit që janë më emocionalë. Edhe që mund të bëni. Ju si japën lekët kod për dhurata e vrat. Ja, pusim kod atje. Ecore, një ditë është ajo, festore. Shohet dorën, hape dorën, gjishë, zbrazi gjepat. Leshoj një ditë e vojë tre muajtë atje. Fale, që më duhet vojë. Donaldi sot i tregoj që i ka bërë të dashur, se u bëm kurios. Do t'i bëj banks. Tani, do me dhe, ne si kur e tham që për para se të bëjmë këtë, duhet të flasim për futbol që ti ke ngrat, jo mos na dëgjojnë se çfarë. Bilni kush është femër këtu? Tani Interi doli barazim, ladies and gentlemen, se kishte thyer këmbë nga që offside. Isha në një vend, ishin 78 gra. Këtan, ishin 78 gra edhe një kalamaj vogël nga 5 vjeç. Jam tha duhet luaj, tha, do më thuash një lojë, kupton, pandomim, që ti a thua edhe ai e bën me shenja. Unë i thua banane, ja bën kështu për shembull, të tjerët e gjejnë. Thuaj mi fjalë, thaj mi fjalë, i thash mall se çaj thash. Pastaj thaj një të vështirë, më than ata, okay, thash, e thash offside, thash. Ky që 5 vjeç se dinte çaj që për vete, po ata se gjeni dot. Ky rrinte me topin kështu, qëllonte kot njërin tjetër, ata thashin portier, njërin tjetër ku gjendej offside. Po offside për pandomim, është lojë e bukur kur të luajni pandomim, mbani mend që të thoni fjalën offside. Tani, në gjërat që sugjerojmë për Shën Valentinin, për gjithë ju që festoni egër Shën Valentinin. 1 është një udhëtim. Po. Po kush ke lek? Ore, kur s'ke lek, do të themi të pjesë e dytë, kemi pjesën e parë. Okay, pjesën e dytë do të ta griu si ta festosh Shën Valentinin me 5000 lek. 5000 lek. 10 maksimumi. O ka vllai këtu, do të bën libër si ta festosh Shën Valentinin me 10000 lek. Dëgjoni mua tani se 50 vetë deri në atë, po deri në Spanjë me autostop. Tani nga këto që janë dhuratat natyrale, mund t'i bësh një udhëtim. Ideja është mos t'ia bësh surprizë udhëtimin. Ti bësh surprizë destinacionit, ti thua zemra, datën 12 deri në 15 për shkakun dhe do vemi për Shën Valentinin. Po do vemi diku që e kanë vendosur unë surprizë. Po jo ti thua është datën 13 që se do ikim, ore kam punë, kam njërin nga tjetër. Thua ajë që në fillim që do i bësh dhurat një udhëtim, ti thua mos i thuaj vendin. Këtan mos ta di ajo, thotë po kështu, jo po ashtu. Edhe zakonisht ca ditë më para ose gjatë gjithë kohës thua që shikoj se e thon ku diun, Athina shumë vend i bukur, ua, thotë ajo do të çojë në Athinë. Pastaj për një dy ditë më çojë. Ua, shikoj se në Rom kishte ndodhur, çka kishte ndodhur kot, ndërkohë që ti flet asnjëherë për Romën. Pastaj hidhe andaj këto që mos ta kuptoj ajo asnjëherë që do të çosh në Stamboll tasë. Po. Tan. Interesant. Mos fal për Stambollin, tipo. I bin 3-4 vende, bam në fund, çojë në aeroport mos ta di ajo ku do vemi. Shikon ajo listën. Ta veç atip. Foli për malin e Tomorit, foli për Vlorën, për këtë, dhe çojë te kanioni i Oltës, shumë e thjeshtë. Bravo. Tani, një, me këtë gjën mund futesh marrësh biletat e 10 euro pik travel e gjetë maroj u zgjidh Muhambeti. Kto më se bën tani e bën që në janar, ose edhe tani momentin e fundit kishte ca për në Venecia. Çojë në Venecia apo kele. Kënaqje. Ishin me 30 euro, me 40 euro hotelet në Mestre, jo në Venecia nga anëtimi e lumit. Edhe ishin biletat me na 15, po pastaj vetëm të hash darkën atje për lekë të dunjas. Gjërat të tjera që sugjerojmë është një kshu, është një hart me yje që mund të bësh dhurat. Ku ti merr një yll të ri dhe i vë emrin yllit të ri, edhe i thua për shembull i vë emrin e saj këtë yllit edhe emrin tënd të yllin tjetër, janë dy binjak atje. Është harta, është sikur të marrësh hartën e botës tani, ta futesh në një website dhe mos të vësh emra qyteteve, e të vendosësh emrin tënd një qyteti tazëm. Si ajo Earth 2, e ke parasysh që blen
para NFT-ve ka qenë një R2 që ti mund blej pjesë token atë pjesën atje, krijoj biznese. Ka persona për shembull që si vlen kjo kjo muhabeti i yjeve, kështu që po. Edhe si çik, ja, edhe si çik. Nuk vlen. Për puthe temri. Po, nuk vlen. Lule, lule, bëjnë dhurat lule. Bëjnë dhurat lule. Kapni lule këtu. Këtu bëjnë dhurat një tutje me lule. Shkon në bagazh makine me lule. Pyeta edhe mund të shkruash lule. Vetëm të shkruash lule në Instagram, gjithë dalin gjithë ato. Ka buketa me lule, po bëjnë 25-30000 lek minimumi. Me çokoladë brenda një minimumi. Me çokoladë brenda. Me ca çokoladat vogla njërën tjetër. Pastaj vjenin 80-100000 lek që lule me çokoladë bashkë. Unë për veten time. Po, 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 po. Unë për veten time nuk do i bëj dhurat lule, po do bësh vetëm çokoladë. Na mush me çokoladë. Shiko, lule duan. Sikur qoftë edhe një gjë, një gjë e vogël, më parë jepet lule, pastaj çokoladë. Po mirë, vë një lule te kutia dhe ja. Po, bëj një macë të vogël edhe këndoj pastaj lule, lule, macë. Lule, lule, macë, macë. Një kek, mund të japësh një kek. Një kek të bardhë. Po, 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 po. Një kek të bardhë. Ku shënon dashurin tuaj të dyve, kupton? Jo, që plus që atje, e kupton? Emra tuaj për shembull, edhe del buk. S'ka ndryshim shumë, çon diku me çat tipin. Atje është me tre shkronja, bashkëllore zanore, bashkëllore zanore, bashkëllore zanore të treja, domethënë tre rrokje, edhe kanë një i secila, e janë në rregull, e kupton? Janë të paktën nga një i secila, se çat tipi ka dy. Çokoladën vete, pa lulet. Çokoladë, një ark me çokoladë, kanë dalë ca çokoladë. Po bra, çokoladë, me do çokoladë, si ajo blule. Të vesh të lind në Zvicër, të marrësh një ark të tërë me çokoladë, çoja, hëngë shtuaj, edhe shihemi kur të vesh 80 kërë. Shihemi kur të marrësh. Lej çokoladë të zezë, derzi, se zdo shesh do. Janë leka to, e këtë në do për të ardhmen. Sot nuk kemi asnjë mendim për shtetet, sot kemi do flasim. Qa mendim ke për Gjermania, o qa tip tje. Tani, një gjë tjetër janë këto bijuterit, mund t'i bësh dhurat një varse. Ik mer, shiko, si t'ja bësh dhurat e mbarë. Ik mer. Hiqini grat në Instagrami, shiko si t'ja bësh dhurat. Çfarë do thotë? Shpit, pripit. Vidi varsen që ka. Për shumë, do i bësh unas, po ti se di se ç'a mase se. Do bësh dhurat, nisë ti për unas, tona ta ç'a mase është. Nga e lejti aty. Bësh unas, duhet ti. Vidi unasen që ka, ik tregoja, dua fiksa kjo, po e masin ata edhe japin fiks. Ose për varse njëri, shiko varse që ka pak a shumë, gjinjet për afër, thuaj vetëm që dua kujtim argjent, flori njërin tjetrën. Mund ti bësh një byrzylik. Mund t'i bësh një orë. Mund t'i bësh një jo orë elektronike, si ato jo smartwatch. Jo smartwatch, se është dhurat supozohet. Kupton, mos i bësh smartwatch që ti bëj punë, kupton, se nuk duan ti bëj punë, duan kot kështu. Mundësisht të gjitha dhuratat që bën, qoftë çfarëdo gjë që bën, do e futesh në një kuti. Ka ca kuti edhe me 2000 lekë masë, kupton? Janë të kuqe, janë të bëra bukura njërën në tjetrën, edhe me një marker zi shkruaj atje X plus Y, kupton, domethënë. Po. Xixua me Ylberen edhe blej Rolex sot njëri aty. Po. Po vla. Po. Ke të dashur një ke data 9 deri 14, ke 5 ditë që ke takuar, blej dhe Rolex. Rolex në sinë aty, e heti dhe në. Çfarë janë 5 ditë? Për 5 ditë ata Big Brother u martuan. Dje bëndasëm. Kush po? U hodi on sa kush u martua dhe Allah, se si shok ta. U martuan. Po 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 po. E ju ar. Ora për këtë beton bëndasëm. Ja ku i kam këta këtu, të më tregoj. Ke dëshmitar, ke klipe, të çelë klipe. Kam parë dhe u bëndasëm Big Brother. Jo, e vrat që tas me jam bërë, ku martuhan ata. Atje se të kap qeveria njërë, ku i atje brënda, atje s'lejohet. Po e bërë atje brënda nuk lejohet. Po qarë thua më ishte për Gracian o prift. I bekoj Gracian. Gracian e bekoj? Fiks i shkon. Për një muabet. Për një muabet që të diskutohet pëshetas. Për tim familjar, që fëse jeni familje dhe prapë, shumë Valentini mund të festoni dhe me nusën që keni 20 vjetë. Këton, së është puna që kure ke të dashur dhe të rejdosh mirë, kure ke nusë e fut të thesë atje dhe hajde doj, ja bëj një kafe me nusë atje lej dhafet. Po, mund të bësh një printim familjar. Për shumë, vizatim janë ata në qendër, i çon fotografinë për shembull, ata që ta bën me 10000 lekë në atë rrugës, çon sika, edhe bën një vizatim tuaj, të kupton, një sketch, një si thon, janë ata që bëjnë ato sketchet e fytyrës, karikatura. Karikatura. Mund të bësh 2-3 karikatura edhe t'ia çosh atje. Ti bësh një dhuratë ordro thuaj. Po nëse nuk është 8 vjetë më madhe se ti a thot. Bëj dhurat një kështu një vit falas te azili pleqve. 8 vjetë më madhe. Po, mund ti bësh këto janë që sugjerojnë, këto ta çosh në një restorant të shtrenjtë, t'i japësh darkën, e këton t'i den fishek zjarë, ka psola. Mendoja. Nuk do preferoj një restorant të shtrenjtë, më shumë se sa një restorant me ambient të këndshëm dhe me një shërbim perfekt. Me butler, me vete, atë tipin që njërën tjetër. Tani, këto janë që sugjerojnë njerëzit. Tu themu që sugjeroj unë. Se na dhe mi
A? Ça sugjero. Do ta them se çfarë sugjeroj. Tani ato që sugjerojnë që të bësh me pak lek, por me zëmër, këto se ajo nuk do më mend lekët. Na i bëre dhurat i makinës. Do më mend makinën ajo, ndërkohë që makinë ditë për ditë. Do më mend se si është ndier, këto. Ti mund të marrësh makinën, por ti je stresuar dhe si është ndier. Unë do thoshja, një që do thoshja. Që mund të bësh. Edhe këto mund do i miksoj me njëra tjetrën që në fund të nxjerr ditën perfekte të Shën Valentinit. Një, mund ti gatuash. Sigur. A vash se kemi gratë këtu në për televizion edhe do më na pa vaze me këtë ide të se do fillojnë na i kërkojnë edhe bëj blok. Na ndave kodo. Bëj blok se sa të gjej një njerëz tjetër me në fakt ku ti bësh blok në Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, LinkedIn, Flickr, Tumblr, ti heqësh dhe atë paketën edhe ti bësh. Ti kujdes tash se na marrësh në qafë për të thotë ja Julia tha mirë, pse s'ma bëre këtë. Tani. Ja, çfarë? Po unë çajallim për vetë, jo për nuk çajallim për përçatimin, çajallim timun. Përçatimin e çajim halli të tërë. Jan ka funksion këtë sekret. Shikoj çati pse dorat do bësh për ditëri. Një është mund të gatuani një darkë të bukur bashk. Një, domethënë, okay, do harxosh lek do thuash ti. Po mirë tani se ne kemi çka ti ta marrim, po do harxosh lek do thuash ti. Okay, harxove lek por do gatuani një darkë të bukur bashk. Me lidhjen e të dy. Bëj një dhuratë më plako iPhone 15 kamaruaj muhabet. Mori iPhone 15 të la iku, e ngeli dhe iPhone 15 atje. Çdo i bësh, do futesh, po i bëre dhuratë iPhone 15? Futem me emailin tënd që po të la të paktën ti ambyllësh. Po, instaloj iCloud-in që ti aq aktivizosh direkt. Bam bam, po. Ska. Po direkt bam bam që ditë në parë. Të ta mori tani mund të gatuani bashkë, të bëni diçka të bukur. Për shembull, merr janë dy gjëra ti, ke mësuar ti 2 vjet më radh. Bësh, jo vetë të skuqur, e këtë në kemë suar, bësh në një gatim gjerë dhe uleni bashkë. Ti e shefi kuzhinës, ajo fillon pastron ato qepët njërën tjetër, se tani, këto qepët se që kanë bëjnë për qarmë, e këtë një shumë tragike. Edhe gatuani në gjithë bukur bashkë që ti kemë suar muaj më radhë si të bësh diçka shumë interesante për Shën Valentini. Dhe ves, po bëre, ti bësh të pakte në të zemrë, se nuk kanë të tërë qepë bëjnë durata. Qofte në formë zemre. Po, ta bësh shumë me copë. Edhe patatën. Në zemër në formë qofte. Kam seriozisht, që është diçka shumë e thjeshtë. Gatuani në shtëpi, së shtetën tjetë shtëpia jote, po do ba themë mrapa, gatuani diçka, që rëndësika, që është një salat, një gjë, një makarona. Por, më mirë makarona edhe ta bëni me dashuria të gjën, se sa të jeni në hotel me pesuje, po mos ta njini fare njëri dhe, po më plago, që bone me në datën 16 të liheni. Është tash nevojë. Nevojë për të festuar 14 shkurt. Një gjë tjetër që do sugjeroja është të shkruash një letër dashurie. Bizall të pyllit vjeshtarak dërmit liqeri pa kufi. Si është? Këtë katë me shkurtin të festoj vetëm unë edhe ti. Por si me zjarë unë djelë dhe qjeli e vetë ti plot ma gji. E ja këtë natë të shpja ime. Ja, mos e çau. Ti bën dashuri, po, s'është katë më të shkurtë, po. Çajo. Si ora. Jo, fasë të, jo, deshë më rimu me diçka tjetër. E ndalon atë pikë se deshë më rimu diçka tjetër. Merr shënime, thotë. E kemi të regjistruar videon, do dal në YouTube edhe do e shënoj atje. Thotë Desara. Okej. Okej. Çfarë? Ta lexoj unë apo ta lexoj Juli? Nga kush e do të jo, duhet të zgjidhi çat tipi. Kush ta lexoj? Mirë, ta bëj kështu si pyetje. Është mirë apo keq? E ke nga Besara valla, mesazh. Fantastik, e ke nga Ndusi valla. Ma thuj ti. Okej, ta them unë. Besara. Në mal unë dhe Qato nudo. Me përparse. Me përparse, ha. Duke bë muskuj barku. Jo, duke bë muskuj viçi, muskuj viçi. Në zgar. Biftek në zgarë dhe verë të kuqe, si thu Qato thot. O, sa romantike kjo, po që i them romans. Më ushime gjitha. Po ka ushim që kjo është romans. Letër dashurie, vla. Një letër dashurie bën, nuk është e thënë vesh blesh kartolina 5.000 lek. Hiq faqen e fundit të një libri që ke lexuar, pre, ku është vetëm i kuq, kështu e këtë gjithë duket, edhe karton është taj. Bam, një karton të thjesht, shkruaj në mënyrë të lashtë. Karton linë. Po që kartoni tjetë, vetëm bëje bukur. Bëje në formë zemre, se pa njëri që dalin ato pikat e kartoni, që shkarton 200 lek, shna ato të bananeve. Punë e madhe, shkruaj një letër dashurie, se ajo është e rëndësishme, qëfar shkruan dhe qëfar ndjen. Jo, që lek je pa, jura. Se si jemi materialist. Hajt, tani, një gjithë tjetër që mund bësh, është të uleni bashk, edhe gjithë ditën ta bëni kështu binge watching, edhe të shikoni një serial, për shembull një disa filma, një gjë. Jo, po, maraton. Një maraton filma, çon sikasë shpejt, ti mund të shikosh The Black Mirror, një terrorizon, po jeni bashkë, jeni të qafuar dhe po shikoni.
Pa shironi ato pjesën romantike. Mund të bëni edhe kështu, filmat romantik, për shembull, ti bëj që kishte këto paketat e telefonit me 5000 lekë në muaj, blen një herë 5000 lekë. Notebook. Mund të shikosh ul, jo Notebooku nuk është romantik, është dram. Titaniku. Po Titaniku është për qanë, një të bukur romantik, apo jo ta që desën. Vëndan. Po, Titaniku desën, dhe Notebooku ka dekur ai që me kote, tjetra ka dekur. Film romantik o gjatë. Sa romantik e domo vllazë. Po romantik mo gjatë, shumë romantik, për katë me shkurtin, si sa romantik. Dhe më mirë që ka The Smurfs. Jo, po fillojmë me Kalemojt. Fillojmë me filma Kalemojt, pra. Ta se të fillojmë bëjmë Kalemojt. Po, edhe ajo pjesë. Ajo të fillojmë, pas ushqimit ajo mbeti, se mbeti gjithë tjetër, po. Po, mund të veni tek biblioteka me vjetër, të libraria me vjetër e qytetit, dhe të bleni një libër bashkë të shkoj. Edhe pastaj të ulen në një park, në një vend, dhe të lexoni një libër bashkë. E blen dy fish libri, një e lexon këtë, një e lexon andaj, të cila faqe je zemra? Unë jam të faqe 69. Imagina ajo të lexoj më shpesh se mua edhe unë jam të 90. Ku je ti? Unë akoma të faqe 10 ose 10. Ndërkohë që ti je të faqe 69, ajo është 420. Çrën cika, shikoni avash avash. Nice. Një gjë tjetër, edhe dëgjoni këtë, hiqini gratë. Hiqini gratë. Hiqini gratë. Jo, është mërkurën, shihni Big Brother. Është mërkurën. Tani. Largoni gjitha nga... Iqini se ka bërë gol Interi. Ka bërë offside, offside. Offside, offside, offside. Offside, offside, bërë offside. Pasoj atë krizë ekonomike në Qipro. Tani, masaj njëri tjetrit. E kupton, jepi, dhurata e saj, e nxerë nga gjepi, edhe është... Kupon. Kupon masajji nga Juli në këtë rast, këto nga aventurat e Julit. Për shumë, pa përke një kupon falas masajji. Ti do mësosh tani, bësh masaj me jastëku, ne tani, apesh jastëku. Kështu do shikosh YouTube how to do a masaj, edhe ulesh e bën kështu tek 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 atje ose mëson një muaj rresht të bësh bukë, kupton, të mbrosh bukë, tak tak ashtu edhe sa të mëson bësh të masaj. Ke mësuar për masazhin, e kupton, nuk ta bëjnë opa më dhëm gjithë atë njëra tjetër, fillon bën masaj, tak tak atje, po është gjë romantike kjo gjëja, sepse masazhin mund të vesh te një spa edhe t'i japësh me 80000 lekë, dy veta 160000 lekë, edhe gjëra që ndodhin atë, kupton, po avash avash masazhin kështu të është gjë shumë romantike, shumë e bukur, sepse prekja në një lidhje është shumë e rëndësishme. Kupton, të pesta shqisat janë të rëndësishme. Domthon, shqisat që kemi mësuar që në klasë 3, kupton, në diturinë natyrore ku kemi mësuar. Njëra është të shikuarit, tjetër e bukur, po është e bukur, tjetra është e bukur. Një të ta dëgjosh të ketë zë të bukur. Mas të flas kështu. Ku je gjatë pse s'ka ardhur shtëpi sonte? Po si shtrik. Si shtrika me bardhës. Të shikuarit, të nuhatorit, tek të mas majera si franceze, as ushqimi mos majera, edhe ushqimi një lloj është. Të duket bukur të hedhë mos të të karkaleci atë gjallë. Edhe të prekurit është të shijuarit. Kur e pot mas më na kalon në anatomi po hajmë. Na era uthull, tjetër muhabet. Nëse e bëni masazh. Një gjë shumë e thjeshtë që mund të dilni për brunch. Kto nuk është e. Ah, që është mjes edhe lunch, po. Edhe mjes edhe drek, don tani në ora 10 për shembull, nxjerr në ora 11, deri në 10 kemi emisioni, 10 gjysmë. E nxjerr dhe hani një gjë bashkë, dhe për mjes dhe për drek njëkohësisht, edhe mjes po mjes të rëndë, si e thon. Bëni një dorë muhabet atje, po nuk i flet për pasojat e krizës ekonomike në Kipro. Nuk i flet për investimet që ke bërë në Kapo Verde, e kupton? Jo, nada. Dilni dhe flesnin, ta kështu, e kupton? E sa ditë e bukur. Po ja po diat, pëlqen? Tani, në qofë se jeni këshu aventurierë dhe njerës të fort njërën tjetër, mund bëni në gjithë të rezikshme. E keni parasysh ato escape room që futesh edhe duhet të darës. Po, dhoma ratisis. Po, dhoma të ratisis mund bësh në gjithë tjilë. Qofë se zbën në gjithë të tjilë, bëjeni me njerë tjetër një dhomë të ratisis. Zgjidhuj, jepi, dhe se këshu zgjidhen halet. Po, polici ma i dutim. Dhe gjëmë, i kam parë televizore. O sa ditë e bukur do e hash qoftë gjatë ditës. Ëngre. Edhe një tjetër është të thjesht të dalësh jashtë, kupton? Do ti mund të bësh për shemb, themun në Shën Valentini dilni një xhiro nga liçeni. Po mos e nisni që nga këtu e vjen te liçeni me këmbë, të vini të bëhet 4 orë ta desësh në mes i ti pastaj se do të duhet dy masazhe, po e di që do të flër gjum pastaj, kupton? Avash avash, kupton? Të dalësh. Një tjetër, në qoftë ka ca vende që ka kantina, këto kantinat e verës, mund ta marrësh një xhiro, të vjen te kantina e verës, provoni ato verët, qoftë i pasur, blej, qoftë si i pasur vetëm provoj ik, avash avash. Edhe në qoftë do mund të bësh në shtëpi një kjo që thon game night. Game night. Prit Mariana dhe kështu lojra tavoline, këto që lozim Uno, Monopoly, game night ajo është. Jo, jo, katë me të shkurtër i vaha. Aha, jo, game night, po, ah, plus 18, oke, okay, mora vesh. Po, lojra të ndryshme, po jo po, pra. Monopoly, ti s'do të rrihesh me të rrihesh. Po, po lidh. Do lozë shmurlan me letra, ose peskat. Fujt 18 dhe kaj, që mora vesh, hajt. Mund të luash në një gjithë të tipit truth or dare, që ka katë të ndryshme të... Sfida. Të ndimeve, të tire gjerave. Avash, avash, ka e në internet në ato sa duash, e këton. Avash, avash.
Edhe preni prej puke, thot. Po, për ver i thot bie 5000 lek kilja. 1 kilo 5000 lek thot. Super. 5 kilo 5000. Luan në një truth or dare atje ndërkohë që bën masazhin, e kupton? Po. Ndërkohë që ke gatuar diçka të bukur, ti thot, "Ua, si po mba, si mbret." Shumë pak e këton atë aplikacionin e zbret falas, masazhin e bën falas, ushqimin ti do haje që do haje, kështu që do merrje gjëra, si do qoftë, do marrësh një 2 gram shumë, një ëmbëlsirë në gjë, duhen ëmbëlsira, se duhen më mbrapa ëmbëlsira. Mos i ha direkt edhe marrë. Po pse më bën? Si më la një herë bën. Një herë ndodhi, një herë, një herë. Sa më shumë, doni çuna. Po një herë ndodhi valla. Le pa punë të gërrë barku. Po një herë më ndodhi se më fillu të kështu, një herë. Po sepse ka ndodhur një herë, prandaj po themi. Që atipi duhet luaj me të thëtë Squid Games. Do të thash jo, bëm. E do jetën jo, e bëm. O pëse pështu i bëm. Mund të vesh në një kafene që është e veçantë, që janë ndryshe këto lokalet. Jo lokalet pabe që janë bërë gjitha lounge. Këto ka ca lokale që janë me time, se si quen time shop, time whatever, që vete me orë. Këto në kena gjitha lojrat një rëndja. Mund të vesh, kam paru, diku kam paru një lokal që qe me mace brënda. Mund vej e kishte mace. Ha, Cat Cafe. E di për çin ke fjalën. Cat Cafe, përpara se të. Edhe Has Cafe, ke lloj kafe. Para se të vesh te Cat Cafe, pyet dhe mos ka alergji nga macet. Mama po, do të vesh në spital, po. Në spital, do kanë shkat me shkurtin në spital atë ti. Zemër nuk e di se shisha alergjike, po të ka thënë tre herë. Tash në një muze historie, shkence ose arti, në një muze të bukur, që të jeni me njëri tjetrin gjatë ditës, e kupton? Mund të merrni një, të bëni një lloj leksioni, një lloj klase, një për shembull, merr telefon nga këta mjeshtrat e pikturës, se i thua dua një klasë pikture me shoqen time, e do vizatoni ja 2 orë njerëz nudo ta zëm. Kupton? Mund ose mund ta heqësh fare atë, të marrësh ato 2 gjëra, të vizatoni njëri tjetrin. Kupton? Tak të vizatoni edhe keni lënë njëri tjetrin atë. Po, mund ta bësh atë. Mund të bëni një turne bashk, mund t'i japni autobusit apo makinës, të vini deri në Kruj, deri në Kaq, s'kam. Deri në Kotor, po s'kam pasaportë. S'kam pasaportë. Ka një vizatë. Të ishte kjo Cat Cafe. Cat Cafe. Kush do vdes i pari për juve dyve? Pse, ke alergji e macet? Po ne po flisim për... Kush do vdes i pari? A, ndrojmë temë një rjo ta. Tani e kapi kjo më be. Jo, ndrojmë temë, sepse merdi mesaje. Ndrojmë temë më bla. Bej blok të. Më zashdoni më. Ok. Bej blok të thashin një. Më zashdoni më. Ti i kësh për një natë të arat, ti se shmesh në Prizren, në event tjetër, në Stambol, për shumë, në Durrës. Pa. Ku të duash, un kam qef vetë në Durrës për shkakun, është vetë shumë interesant. Po. Vi bregdetare, plus një show që është live, luan muzikë live në ca vende të vesh atje, do ta marrësh, po jo në një vend që luan metal, kupton, në një vend që luan muzikë romantike, plak. Nëse ti di ose edhe nëse s'di, mund merresh një vit rresht të mësosh kitaren e ti këndosh një këngë romantike. Po ti je në Korçë e këndon një serenadë. Po ti je nga Elbasani i bën një balloku. Po ti je sa çipaci për shkakun si puna ime, vetë i mbën teatrit mikrofonin duke kënduar. Gjë që mua s'është. Donald këndon. Do ja shkëndej da. Jo. Jo, yp gjithë. Do të sa vazhdisht, sa vaj mund. Jo, më jo. Unë se hamishin. Ta po s'te se hami. Po. Iku. Iku, tani. Edhe, një gjë shumë e bukur, po banë se për datën 15 që zjojni, mund të qosh mëngjesin në krevat. Ah, okej, okay, jashtë. Mëngjesin në krevat, është gjepa parë. Një vez, edhe i tosë. Një minutë. Të më hedhë rrime ajo parë. Jo, një minutë. Ti qosh mëngjesin në krevat, ke mëngjes? Të datës 15. Po ka kaluar se Valentin. Vajte ora 12 po trajko. Po ti kemi paguar hotelin, ne si blon shtëpiun, do blen mirë. Plus si në shtëpi, atë shtëpi së mirë, ka të kushëriri varia. Përgjithësi. Tani të them paketën përfundimtare dhe dëgjojeni mirë. Edhe mos e dëgjoni gratë, pastaj do e bëjnë këta si paketë dhe bëjnë këta si paketë dhe do të shikoj paketën për datën 14. Kape. Merr makinën tënde. Ose një makinë me qira. Ne marrim të Albertantali, ti merre ku duash, se të tiron njëri. E ti atje merre. Merre ku duash. A ti atje merre. Kush ta marrë? Merre ku të duash. Qa tipi? Merre shoqen. Qa tipi? Ora kush doj. Merre shoqen, hip në autobus, që rëndësika se aventurës, merre bicikleta me qera. Merre shoqen tënde. Tani po s'ke shoqen rëmbenjë në rrugë. Merre shoqen tënde, se bishaka. Bishaka se i bëni vërtet, jo thoni më tha Juli. Tani, merre shoqen tënde. Dhe ik në një vend. Ka disa vende që janë shumë të bukur romantik. Mund të vesh nëpër këto kabinat e drurit që kanë disa vende. Mund të vesh nëpër hotele. Mund të vesh në një hotel në Durrës, mund të vesh në një hotel në Belsh, mund të vesh te Perle Tomorrit, sipër në majtë Tomorrit, ose një natë. 12 metër vetëm rruga është
është road trip e gjithajo, vëca muzikë, romantike muzikën, Phil Collins, In the Air Tonight, e ke parasysh? Edhe, po, e që, do të thosha përgjigjen, po, nuk ma lejon ama, kështu që. Nuk e lejot ama. Po, asin lëk shu, edhe ti bësh, kjo është durata, do më dhe, more, në makinë, hipët, vut, qik muzikë romantike, si asë shëja. Si Phil Collins, nga trova. Po, jo muzik talava e, bra, jo, unë jam moj papari, ka si mu, asë, zemra, qa mendon, zemra, jo, muzik tuajla, amerikane. Ose Laura non c'è. Laura non c'è. Po, qik muzik, e andata via. Ose në qik jazz. Mere, dhe qosh në ku temi në glav të Villa Sofia të asem që ka ato atë gjene tëra me drush, me bukur ose dhe qosh në Prizren, ose dhe qosh në Vlor apo në Saran rrugës, ndalon në një vënd, merë një batanie nga shpia, jo të bardhë, në një gjyrë, merë një batanie edhe ndalon i bën një piknik, merë noj kruasan në një gjë me vete, në një gjë për të pirë, po jo verë, sepse të jeshtë timon e ndalon i në piknik në atë në një pëmek, shua, vash, vini qik muzik, merë noj box në këta djashtmit, e bën atje, a bën Elton John, thot, a varet me këto vesh. Varet me këto vesh. Shëqëri. Çift. Tani. Po çka to? Vë një batanie. Rrini në një orë, edhe po mos. Gjatë pak të koment. Ë? Ne s'e për çato. Po çato, don't mess with my mind. Pëlqen? Don't mess with my mind. Ku do të shoh? Unë di atë, where is my mind nga Pixies. Ah, është në moment tani që është tek ajo Fight Club. Kështu shikoj. Bon Jovi, don't mess with my mind. Jo. Po, Bon Jovi bën. Po, Bon Jovi më pëlqen. It's My Life më ka pëlqyer, albumi i tij. Bon Jovi. It's My Life. Shumë një road trip të bukur. Laura non c'è. E andata via. Pastaj më pëlqen atë tjetri, nuk e di. Gangster Paradise. Jo, Gangster Paradise. Living on a Prayer. Nuk e di se më mend kush e këndon. Po, mirë atë vuri. Nëse Living on a Prayer. Bon Jovi? Se mos ishte ai led si hi, më vjen tjetër. Ishte një rockstar tjetër. Po, nëse është Bon Jovi, mund të jetë ai tjetri, thonë mos është ai. Kur thamë që është ky, nuk e... Jo, e kisha... Bon Jovi këntoj e Living on a Prayer. Tani, kape qik. Nëse se mi afer fundit, ti japim... Po, vajte bëre pikniku. Merit gjitha batenjet njerit, futim rapa makines e sistemon her tjetër. Balladat e Nirvanës dhe Gancerosi, November Rain, vuri. Këton tani shkurt. When I look into your eyes. E kete faja. Kape qik tani. I more batenjet gjitha, ikët, dollet nga anedetit atje, bëte një gjyro, erdi mazditja darka, vajte tek hoteli. Merë një lule, këto ta këputa atje, po një vare, vërë një aty këshu, hani darkën e bukur atje, që e në dhomë, i ke bërë një dhurat. Zemra, thuaj, kjo dhurat është për ty. Edhe, jo, varë se njërën tjene, që dhurat jetë, jepi një letër, ta lexoj, të filloj, ku do qaj, do qesh, varët se si e bëne, këto? Edhe, letrën që i ke shkruar ti me komo, se shkruar tani për momentin, këto, me stilu laps të bukur, jo me stilu laps 200 lekë të blu që lë topa, ashtu, këto? Me stilu laps të bukur, thuaj, ati në ma bërë, që punë madhe, se të në marë, pam, shkruaj atje, jepi dhe një dhurat, që e ke bërë ti. Mundësisht diçka që e ke bërë vetë me dru, njërë një që të ka hëngër kohë, e këpëton që duket që të ka hëngër. Jepi dhuratën, e thuaj, jepi dhe atë kuponin. Aji kuponin është për masaj falas. Pa, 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 shtria, ti e punë e madhe e hotel i botës. I lejde. Vaj u liri nga borshi. Vaj u liri nga borshi, dhe s'po sërizo shti se, valaj. Për masajin, po. Shtria, ti e punë e madhe që qërqafët e hotelit jene. Bëj një masaj, vure orën me stila, ose vure një video që ka 30 minuta muzik. Pa kaluar 30 minutë që mos e lësh dorën poshtë. Ah, okay. 30 minutë, ndaj tash bën bukë që të mësojnë duart, se janë muskuj këto, të dhëmin këtu. E kam seriozisht që dhëmin. Bëj një masazh, derisa thot aman çat tip. Ndalo se kam ardhur në qiellin e 7. E kur të vjen te qielli i 7, ti ke mësuar stile, ke lexuar libra për ta çuar te qielli i 8. Ke parë. Se do shikoni anime. Ke parë plot filma. Kemi parë plot filma. O që atip thot nuk jam për dhoma hoteli, dua natyr. Po, ndaj do veni për piknik në natyr. Po, a e kupton? Tani, do natyr. Natyr, do të bëmi njëshmi natyrë. Hotel ku do veni, është në natyrë, është kshu, është bujtin. Po, nuk është tish hotel. Po, tani, në mëngjes, në që fse do qojni në tet, ti do qojsh gjysmore në para. Po, dje, do përkatis gjërat. Po. Jo, mo plago, jo. Do vesh posh, do marrash mëngjesin atje. Ata e kanë bërë punë madhe. Do a qosh në krevat. Po kur thon ta kapësh, thjesht do ta marrësh, jo të vesh ta kapësh me kamerë. Nuk do vesh ta filmosh. Jo, çfarë? Tani, ta çosh mëngjesin aty te krevati, e
Edhe nuk do zgjosh. Zgjoh se më thanë në orën 8 të mëngjesit, zgjoh. Po bëj brëndshëm. Po. Unë qa tipi mishi dhe vera, thotë. Nice. Po. Qa tipi në princesha kranë qëtë. Mëngjesin atje, mund të nëziri në balkon, të shikoni atë bukurine, kudim, që pëse e një glavë të glavës, që pëse më vënd tjetër, qërinë që ka në borsh, shikosh valet e detit atje, me mëngjesin për para, edhe atje të përqafoheni, edhe pare se tikni se check-out ishtë në orën 10, bësh dhe një dush. E bëj një dush, ose një djetë. Po normal e se kujtjet, vjen shpi me vaj. Edhe, marat gaqisht. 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 Si u duket? Shumë nice. Vendosi në një not, ides ti me përshën Valentini perfekt në një shqit të djetë. Nëndë. Si ide, është, unë me ndaj e kërë të teta të nënta. Nënta, nëndë për mu. Po, në mëndë, personalisht, po fakti që e thejt ta qonë të një është se nga mërë në qafën e tjerve e gjitha ta që gjojnë. Tani, një thot 10 out of 10, ti thua 10. Një thot po për drek nuk do vemi, thot një thot 10, shumë mirë është, këshu bëje. Tani, do të janë zerim dhe kostot shpet e shpet. Nata 30.000 lek të ka i vëndi, e kutan, mos ik në hotel të ashtu ik në një fshat që ka bujtin. Nata 30.000 lek. Ai, si thon, do bësh piknikun 10.000 lekë atje ca kruasane, ca gjëra. Do thosha ver, po ti s'duhet pishte në makinë. Po, 50 makina. Ja 10. 20. 20 makina, mos merr xhipin më të mirë, valla. Po do shkosh në glavë, plak. Po mirë, mos ik glavë. Po, okay, po llogaritë pas vendit, mos llogarit glavën edhe rrugë në Tiranë Elbasan. 50 makina se do marrë xhip të çosh me xhip. 40. Po morë edhe makinën, po këtën dhe këtën. Po morë edhe makinën vetë 90, po s'morë makinën jetë 40. Po, llogaritë sikur ta kesh marrë. Si llogaritë edhe paktën 30.000 lekë naftë. Minimalja? Po, logarit naftën, do vesh 80. Po, logarit dardhja. Do dalësh 130, diçka e këtillë, sa ishin? Në qofë se e bërë kështë, po. Do ndë del mesatarisht për atë dhuratën që do i bësh këtu në Tiranë, dy masaje me 80 euro në 160 euro, del më mirë, po ta bësh të gjithën këtë pjesën e i thonë 20 euro. Logarit vaj në ulirit, po, logarit dhe vaj 4.000 lek. Shkojnë, dikur e 300.000 lek shkojnë. Jo, s'vete 300.000. Nuk vete 300.000. Po, vete. 150 vete. Vete te? 150 për natë, për ditën perfekte. Po, po për të ngrënë apo. Televizor mund të rrizë në Tiranë ti të gjithë natën. Po paguan natën atje, jo ushqimin. Kështu gjithë. Po sa bën ai ushqimin, mollë, se ushqim është. Po varet çfarë doaj, ai ha. Po ti et për çat tipin vetëm mish ha. E vërtet. Apo tani. Është vërtet. Vetë tash 20 kg mish, ti do vesh për. Ti do vesh për mish apo për mish? Për mish. Mos u bëni giro kastrit, bëuni korçar, prisni 500-600 lekë atje dhe bini rahat. Gjithsesi erdhëm në fund. Gjithsesi un them që më mirë të festosh. Ti jeni bërë gati për Shën Valentin. Më mirë të festosh. Po keni ndonjë gjë kështu, na pyesni tash ose heshni për gjithmonë. T'ju japim në një ide ku të vini. Ndauni në datën 9, lidhuni prapë datën 15, do shpëtoni, dëgjoni mua. Un nuk besoj të Shën Valentini sepse është fest kapitaliste, edhe duan që vetëm të harxosh lekët, kështu që mos e festosh Shën Valentinin, ti festosh dashurinë me shoqen tënde, mund të rish në shtëpi për çejf, të mos harxosh asnjë lekë, të shikosh filma të rëditën, e të hani në gjithë bukur që e gatuan ti, masazhin e bën shtëpi, të raj bën shtëpi dhe me zero lekë më shumë se sa do rri në shtëpi, rëndësi ka ta duash dhe të dojë dhe ta ndjeni dhe ta festoni dashurinë tuaj me njëri tjetrin. Kupton edhe rëndësi ka që në ajo spreja që në Shën Valentinë kemi çdo ditë. Ai është eksagjeruar. Se si më vjen kështu në Shën Valentin. Vit të ri e kemi çdo ditë ne. Okej, vit të ri e ke, po çdo ditë e re është. Rëndësika 14 nëntor të bësh me kalava. E kupton? Ose 15, rëndësika. Po. A bën marrësh bukë me vete thot? Për piknikun do marrësh bukë me vete, se tani s'do gatuash te piknik. Po. Foto ju thot se si vjet s'ka konkurrencë. E, u sjerua. Ne. U morëm vesh. Kalojmë në Shën Valentini thotë është më e bukur. Je ekonomist thotë njëri, nuk je ekonomik thotë. Jo, nuk jam ekonomik, unë zapo të ndora 150.000 lekë atë, ndora unë nxjerr në shtëpi. U lë shikoani me habuk një dohaje gjithmonë, por ose sufllaqe, dy sufllaqe me 2500-5000 lekë. Je në rregull, kupton? Bëj një masazh aty falas, bëni edhe një yoga për herë të parë bashkë atje nga Yoga with Adrian në YouTube. Edhe je në rregull. Dhurata ashtu. Ço dhurata, bëj një kartolinë atje edhe je në rregull, kupton? Sa do harxhoni ju për Shën Valentin? Ma shkruani shpejt se po ikim. Sa lek do harxhoni për Shën Valentin, kush do e festoj? Unë ta thash pra. Shkruani mesazhe që ti ke mesazhe. Unë i kam mbyllur. Ka.
Se për këtë bien këto daule, thon këta. Po. S'kam grua, thot njëri, punë madhe. 500 euro, thot njëri, 1 euro, thot tjetëri. Aq sa kemi do shpenzojmë, unë s'kam lek, domethënë. 20.000 lek, thot tjetëri këtu te pazari i ri. Do shkosh në herë tjetër më ben. 100 euro shkon. 1000 thot njëri, 1000 euro ju, pastaj thoni s'kemi lek, pastaj. Ik harxoni shumë. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për sot, ladies and gentlemen. Falas, thot. Dashuria festohet falas dhe nuk po, falas, po, pse ti vesh shmim dashurisë? Ta duash. Jo në 14 ti bësh masazh njërë në tjetër në datën 17. Ej, jam qave kokën me jau. Jam të lutë me qunat me jau. Am kupto. Thënë. Kështu që dy suko dardhe. Po ti marrësh në supermarket me 400. Po ti marrësh këtu bën 700. E, me jau kështu. Falemderit që na ndoqët. Shpresoj të kaloni Shën Valentini sa më të bukur me dashuri. Me harmoni. Dashuria është falas, po festat janë me lek. Po festat, ti që janë me lek, po. Mos i veni çmim dashurisë. Kjo është ndodh. Ishim ladies and gentlemen në episodin e datës 9 shkurt të 2024-s, ku filluam me temat më të rëndësishme nga bota, me ditëlindjet, gjërat që kishin ndodhur, çdo gjë që kishin ndodhur. Vazhduam me chat-tipin, i gjetëm nëse chat-tipit në emision live ladies and gentlemen. Në pjesën e tretë kishim një analizë më tuar dhe ku do të ndodhej këtu. Dashim dëgjoni me Elsit nëse si e gjetëm dot. Po, dhe në pjesën e katërt u morëm me dhuratat më të bukura që mund të bëni për Shën Valentinin. Tani mua më shdukur sikur kemi 3 ditë këtu, jo sikur kemi 2 orë emision nga e cila gjysmore ika. Më duk vërtet se kemi 3 ditë këtu, ishte ditë maraton sot, domethënë. Jam çuar në 5 çerek, s'keni ç'të thoni. Faleminderit që ishit me ne. Përshëndesim Desarën, të cilën këtë emrin duhet ta mësojmë përmend sepse. See you. See you. Po. 5 litër verë do që tipi thot. Ço dum shumë unë ti thot. Hecim. Ikim, ikim. Vamos, vamos. Bye bye. Bye. Gentlemen, shemi bëfshi qef, kaloj sa më bukur. Bye.